Do të shkojmë në kukës me kolegun tonë atje, Benet Beqiri, pasi në gjami e Borjes, gjendet një ore vjetër që i përket sheklujt të 19 dhjetë dhe që është ruajtur pra me fanatizëm edhe gjatë goditje së kultit, që objekteve të kultit që ju bën në diktaturën komuniste vëndit tonë. Benet Beqiri do të ne informojë pasi me detaje se si është ruajtur kjo orë e cila i përket sheklujt të 19 dhjetë. Për shëndetje, Benetë. Përshëndetje, po, pikër ishte në gjamin e fshatit Borja, një fshat kufitar me këndollet një orë gati 30 vjeqare të cilët e cila ka ardhur nga Sarajeva, nga Bosnia-Hercegovina, nga një bashkëshatar i këti fshati, i cili nga të kopra në gjysmën e qereku të shekullit në të mbëdjet, si pas rëfimeve të historianëve, por edhe të imamit të gjamisë borjes, oh. e ka si për fshatin borje, por edhe një orë të njetë të tilë në fshatin borë të Kosovës, por që ende nuk djetë nëse ky, kjo orë në borë të Kosovës, pra në gjamin e borë të Kosovës, mund të jetë egzistuese, por ajo që ka është te për interesantë, është sepse ora ndollet pra 2 orat, pra njëra për këtyre 2 orave të sjedura pra nga një bashkëshatar që ka të punuar në Bosnia e në Sarajevë, ndollet pikërish në gjamine e Boris, të cilët banorë të kësaj zone e kanë ruajtur me fanatizëm, mund të themi se kjo orë është ruajtur nga fisi dokle i këti fshati, që në momentin kur ka ardhë dhe është dhëruar gjamisa vjetët të borjes, por me sistemin komunistë, ajo është groposur në oborin e kësaj familje, për ta ruajtur pra dhe pas viteve 90 të kur bërë është bërë edhe dhurimi i orës për gjamin e borjes. të temi se orja, ora si pas imamit kësa gjamije është funksionale, por duhet që një kohë e gjatë të mekanizmi sajtë, përse është me mekanizm rotolues dhe është në gjuën arabe, thjesht ajo fusha e orës, ndërsa kanë bërë disa riparime të vogla përshka këse është dëmtuar kasa originale e orës dhe e kanë bërë riparime me drurin e bërë këtu në kukës dhe tashmë ajo mund të shërben edhe si objekt muzeal ose një antik për banorët e fshatit bërshme të cilat ta trenohen me këto orë, por uh, më të themi se fshati Borje ka edhe tradita, por edhe disa mitet e tjera, ose tomponime apo edhe objektet e vjetra, të cilat janë ruajtur me fanatizëm nga këtë banor të kësaj zone. Mund të themi se në gjamin e kësaj e këti fshatje janë gjetur edhe disa gure varrësh, si që nga spjegon edhe imami i, i gjamisë, ata sombilizojnë varrën e një gruaje edhe të një buri mëshliman, të cilët e kanë edhe ata ndollën pra në oborin e kësaj gjamije. Uh, ora, si që thamë edhe nga pamet e shqive, se është një orë e vjetër, disa vjeqare, e ruajtur me fanatizëm, me të cilët pra të uh, këta banor, të cilët të thonë që edhe nëse ka interesim, pavarësit se vinë shumë vizitor të uajtë dhe vëndas, e vizitojnë këta orë, por nëse ka interesim për të ekspozuar, diku ata nuk dua uh, gjamia, por do të arruajt ata brez pas brezi. E qartë. Mirë unë të falenderoj Benet për këtë raportim dhe sigurisht është një gjë që duhet përgzuar dhe që është ruajtur kjo orë në gjamin e brojes në qarkun e kukësit nga familja Dokle, nga fisi Dokle dhe që është një orë shekullore në këtë gjami ka rezistuar edhe sulmit barbar të komunizmit ndaj objekteve të kultit në vëndin tonë. Mirë, ishim me kolegun Benet Beqiri në kukës.